Endishni politikën, besoj, është pjesë e jetës tuaj, pavarësisht se nuk jeni në politikë aktive. Sot ka pasur zhvillime në Partinë Demokratike. Domethënë duket se ka disa sinjale, prandaj dhe u futëm pak me vonesë në këtë lidhje të drejtë për drejtë që e kishim parashikuar më herët. Si ju duket politika tani që e shikoni nga një pozicion më i relaksuar, zoti Majko? Dhe a ju vjen keq që sjeni në politikën aktive? Unë dej diku jam në politikë, por nuk bëj kompetentin. Do të thotë, ju kam hapur rrugë kolegëve dhe shokëve të mi të merren me një varg çështjesh, edhe ju uroj më të mirën. Ajo që po ndjek aktualisht është dhe dallohet qartë që pas dorëheqjes së zotit Basha, fraksioni Berishës në Partinë Demokratike ka fituar. Sot mund të diskutohet edhe që ka fituar gjyqin, por çdo negociat tjetër do kishte kuptim nëse Basha nuk do të kishte dhënë tërheqjen. Tani që ai ka dhënë tërheqjen, besoj që ata që e kanë zëvendësuar e kanë shumë të vështirë të negociojnë me të dhe tani më është thjesht një numër i mbrapsh. Partia Demokratike me ç'duket do të shkojë në duart e atij që e ka patur, pra të doktorit. Një nga problemet më të mëdha që është diskutuar gjatë këtyre kohëve me zhvillimet apo me përçarjen edhe me coptimin e Partisë Demokratike është fakti që nëse s'ka një opozitë të fortë edhe qeveria nuk do të jetë në linjë ato në shinat e duhura. Ai duhet Partia Socialiste që është në qeveri me sa duket do të vazhdojë edhe në vitet në vazhdim domosdoshmërisht shumë shpejt për të performuar më mirë edhe për të qenë mbase më pak e korruptuar, më afër njerëzve një opozite fortë. Sa urgjente është sot kjo në politikën shqiptare? Më vjen, sinqerisht, i kam dy ndjenja të ndryshme. Aha. Tani, zduhet ta ka një knejësie që pas në vitesh mbushtet, PS-ja ka prevalencë në publik dhe në vota ka shi kundështarit të vetë historik që është Partia Demokratike. Kjo është pjesë sa që njëherë që është ndjenja e parë. Por pastaj më hyp një ndjenjë frike, nëse mund të flas kështu, dhe shqetësimi lidhur me mënyrën se si po degradon marrëdhënia politike në Shqipëri. Shumë veta thonë e mbylli ciklin, mbaroi një fazë, filloi një fazë tjetër. Unë mendoj se dhe këtu po citoj një mikun tim, i cili më uroi që mos më ndofte. Cikli i një politikani përmbyllet kur ai përkufizohet nga gënjeshtrat e veta. Dhe mendoj që marrëdhënia politike në Shqipëri, po jo politikani, marrëdhënia politike në Shqipëri, po vjen te ky moment. Dhe ne mund të rrezikohemi nga lëvizja të natyrave të cilat din vetëm se çfarë nuk duan. Dhe kjo mund të sjellë degradime të natyrave të cilat pastaj do na duhen dekada për t'i rregulluar. Ka pasur disa lëvizje populiste në Europë dhe unë nuk dua që të shoh Shqipërinë të ketë një lëvizje populiste. Unë dua të ketë parti tradicionaliste, jam partizan i bipolarizmit dhe uroj dhe shpresoj që pala tjetër, pra pala e PD-s, pavarësisht se siç e thash në fillim, unë ndjeve kënaqur, ta marrë veten sa më shpejt dhe të rindërtohet marrëdhënia politike në Shqipëri, sepse aktualisht marrëdhënia politike në Shqipëri është dëmtuar jashtëzakonisht duke krijuar vakume shumë të rëndësishme. Dhe pastaj, nëse marrëdhënia politike degradon dhe bie, nuk zë vetëm atë që shfaq dobësi, që në këtë rast është Partia Demokratike, po mund na zërë dhe ne, do më thënë edhe pjesën tjetër, Partinë Socialiste. Kur ra në Itali, Partia Demokristiane, nuk zuri vetëm, zuri dhe partin e kraksit, brënda vetës, me cilën kishin menagjuar sistemin politik për dekada. Shtu që shumë e rëndësishme të kuptohet kjo dhe seriositeti me cilin duhet trajtuar kriza që pëndodh brënda sistemit tom politik. Djetë të gjoje gjithë televizionet, nuk diskutonin situatën ekonomike apo gjërat të cilat janë thelbësore për jetën e qytetarëve, diskutonin vetëm se çfarë po ndodh në Partinë Demokratike. Më pjen shumë keq. Domethënë, besoj që më kuptoni që Po. Dua të bëj një pyetje tjetër në fakt. Ne shohim çfarë po ndodh nga ajo
është më mprec, është një keqardhje e cila është më mprec se sa ajo që e konsiderova si kënaqësi fillestare.